Presidenti I klubit të Korabit, Femi Mziu, deklaroi për Telesport se pjesëmarrja në kategorinë e parë pas një kohe relativisht gjatë e ka motivuar më tepër ekipin për të dhënë më të mirën, ku synimi është ngjitja në Superligë. Të them drejtën, faza përgatitore kemi zbritur në datë 20 korrik në fush dhe po bëhet binçë. Stafi është cilësor dhe po jep frutin e dur. Jemi të kënaqur për punën që po bën. Ka një objektiv. Ato objektiv besoj që do ta realizojmë më së miri të mundshëm. Sa I përket fazës përgatitore, Mziu tha se stafi teknik ka bërë një punë të mirë gjatë kësaj periudhe dhe me lojtarët e afruar në merkato Korabi do t'i befasoj kundërshtarët. Si mjet besoj që do përfaqësohemi shumë binçëm. Ekipi dha maksimumin për të ngjitur, çdo kush dha kontributin e vet pa përjashtim. Forca kryesore ishte tifozeria që na dha një shtysë të fuqishme që erdhëm dhe arritëm këtë sukses. Tani jemi një kategori më lartë, vlerësojmë gjithë ekipet, sepse çdo ekip pretendon, dhe ne do jemi në vallën e kampionatit duke udhëhequr më të mirën që mund të ketë kampionati, surpriza dhe shumë gjëra tjera. Besoni se mund të jeni ju surpriza e këtij kampionati? Asnjëherë s'mund të themi që s'mund të jemi. Është kënaqësi sepse kemi një tifozëri shumë të zjarrt që është mbështetja lojtarit 12 në fushë dhe nga momenti momenti presim surprizë. Pak më parë u fol edhe për fushën, a I plotëson kushtet e licencimit për të licencuar nga Federata Shqiptare? Jo, Federata na ka prekur disa pika që duhen sistemuar. Ne me bashkinë po sistemojmë pjesën e rrëthimit dhe dhomat e zhveshjes, pasi ne në është dhënë një preventiv për një stadium cilësor, dhe ajo do filloj nga janari mrapa, që do I ketë gjitha kushtet për një stadium superligë. Presim që të mbarojmë me këtë fazën e parë, ta bëjmë në peshkopi, pas të fazën e dytë duhet parë se do jenë punime sipër.